guys, welcome back to my channel. So come and use your tablet to feed your mayo. The shrooms forever still for one. Then if you do have for them, good day. You know, if you the beans for the lake, you hit my girl, go if you're the same thing, but still you hit my thought. That is them, pa. I'm so tight, lousy, pa. Vetëm shpresoj që mos më kërkoj që të lozi me kompjuter me telefon, sepse me telefon jam duke bërë këtë video. Okay. Por fjuda nuk duhet ta di që jam duke bërë video. Të filmaj më shirë rasi, okay. Ja tremolur divan, sa tjerë vjen ajo të thot një një. Oh, moj! Ta po tha që filluan kukla, do vemi t'i shikojmë, dhe shtu nga kërkon dhe një gjë kur jem duke par kukla. Unë me tova si të doli të dini që se to ka i bash pari shuka, e ma do t'vi vete. Ska nga kërkon s'kja. Për në nga një sa është duke par kukla. Ndoj që t'ja themi që jemi duke filmuar, që mos të nga kërkoj që të luaj me telefon e me kompjuter, se nëse nuk do t'a di, atëherë edhe më kërkoj që të luaj me telefon edhe me kompjuter. Si të dini, me telefon jemi duke filmuar, kështu që, na jo. A, isë të përse një telefon e kompjuter? Jo. Pse? Sepse. Ha, pse? Nuk. Hajse. Hajde. Hajde të losim, hajde të losim. Hajde të lasim. Hajde që këtu. Hajde që këtu. Jam duke bërë video. Edhe video ishte që unë do të them ty po për gjithë qka. Për vetë që të luaj me kompjuter me telefon. Sepse me telefon jam duke filmur, okej? Okay? Ja, e shkon. Qa? Mirë, hajde të lasim. Po shikojm kukullat me. A së kërë të bëjë gjithë qka që të shalë? Po, po shikon kuklat i qatë, se di më kjetë u ka stile, ti se do të shikosh kuklat, se vetëm të dhe për t'i parë. Hajmë. Kur të marën kuklat, guys, do të shihemi për sëri. Dhe që pasashe? Gjulia po masajë, nëse kërë të... Ha? Gudzhulia po masaj me, s'kam si bëj masaj të krau. Kështu bëjmë gudzhulia. S'po na le të shikë në së kukullat. E sa dëmë, s'po na dëmë dëmë. Dëmë. Shkëm kukullat që ha tani. Që ato? Dhe diti që dhe ti shkësh rrat, se më të thënë dhe ditë që ka tjetër. Që sa të thësh? Mmm, të thëmë, jo të thëmë. Okej. Tani jemi duke dalë, sepse dëshira e fjordës ishte që të dilim dhe Jakopo dalim. Edhe ma dhe këshim bërë me plan që të dilim dhe këshim e qep që të dilim. Por, gjithashtu nga kërkoj dhe fjorda. Edhe ja këtë. Ani kemi mbëritur në destinacion. Kemi ardhur tek lulishtja. Edhe këtu fjorda do të më kërkoj të bëjt shfar të dhe fjorda. Paralelet. Da, tani, qa do të ishë bërë të paralelet? Në redi, qa dhe të me këtë pashtë, qa? Pa duha. Hajtë të zi me të likunës. Të farë lele që të likunës. Si, të lele që. Aha, po, me të tundur me. E. Qërë dhe që të bëjmë tjetër? Nuk e di. Dhe në gjithë me to. Që të në gjithë e në këtë. Okej. Okay.
yaptı. Cidden 10 dom sanatta ki parlayı yeşille satıcı yapacak. Şimdi bu da çadır bu. Mi fai tutto te pagare. Ok. Baba, ginnastik te fusha. Ok. Ciao da suba. Ortolini. Trokuisa ma. O se bo fleta. Ok. Da bide un dečka. Ne. Da na bo stani? Ortolini. Ne het. Je pi fior da, fior da, fior da. Je pi ha. Ha mu ba. Okay, bye, Anya. Oppa, bravo. Deixa eu ver. Meu dedinho. Tchau. Da bem giro. Giro. Ok. Então é esse bom negar. Negar. Por isso. Nani. Zutra. Normal. Han är en gilla tjugo som... Då heter sin drejt, sa du. Okej, kanske det heter sin drejt. Kuj, det är... Då där blir det hon här. Aj, si, kuj, det är... Och kuj! Aha, två lyfikover. Bra për t'i zanë këto. Një shanë dy pelikunca që nuk e shkatruar. Dhe e vetëm një. Këtër patëm fatë vetëm nga që po përnë video. Se gjithmonë e të tjera e kanë zonë dyre e saq. Asë kur t'i vjetë saq? Ha, qado? Ego! Jävla ice. Det är så jävla goda mig. Ja, gud. Så speciellt än mig. Kur të vim në shtëpi, është sfida që të të vë, dhe më bësh ditë shka që e unë nuk e ti farë si qa. Okej, është për shpi, e të të bësh të tjera. I qa lojda. Ma qok, ma qok, të angjële, ke bishti. Okej, doj lozin. Tani e ka kjo radhe një që të bëjmë atë punë.
do mare, do mar de cka. Ëmblës të cka. Un? Mhm. Po të marr për vete. Merë, vete për vete. Ose ja. Se? A pa da sfida. Se të ashtu sfida. Ok, sfida është vetëm për ty, po të bëqa gështire për vete. Ok, po mora lekte o dhe dhe. Saj, të shodhe dhe shefi. Dalin. Ofir, dalin. Më duhet lesh atë. Dalin me të këtë. Syt, më të syt. Sëmë. Okej, kajdo. Mirë. Unë doa një syt. Unë doa një syt. Sa? E, porse. Shanga. Po erdhëm në shtëpi edhe do të bëj një ushqim që po dal, nuk e di se çfarë do bëj unë, po do ta bëj bashkë me ju. Ushqim se çfarë do bëjmë. Un përtoj, po përtoj. Të bëjmë një çelçi? Nuk e di. Hmm. Mendohem. Po ti presh çelçi, s'kam të bëj. Apo ti bëj atë që kam bërë për që është bërë virale, që pas shakës 4 orë e bërë si buk me dja për ja. Se di që ke bëjtë ti e bëjtë lëngë shakini kja thamë po lejon edhe pjetë jo vedhe moshime futëm shakësin tu edhe e kemi bërë lëngë. Mendoj se do bërë një shikë. Okej, e bëmë të ndedhe një gotë. Okej. Bëmë të gota. Shumë një shëllëgjë normal është, por në formë langu. Fjerda u bëgjëja speciale. Fjerda si po bërë shqinti. Lejojshin edhe pjetë nëse nuk ta pash. Provoje. Pastaj më ushqim se ja. I kena. Ta bëra. Ash leve shindë pjet. Lëqen. Lëngë shë ljenë. Me që do bërë qatë dua shumë me bërë një vezë. Të skuqur apo të zjer apo të trazuar? Të skuqur. Mirë. Mirë, patas nuk e pjete. Do t'a pisha për jo? Ja. Që? S'pëlqeu? Mika? Kam një lajmë të kesh, nuk a vez. Fjorda! Kam një lajmë të kesh, nuk a vez. Kërkoj më një tjetër. Okej, okay, mbaroj sfida për sot. Ja. Po mbaroj këtë. Ja. Guys, kishte video jam për sot. Bye.